Edhja mbetjeve urbane dhe lëndve inerte në rrugën e Kaldrunit pranë kanalit të Shtodrit është një problematikë e cila është ngritur shpesh herë në mediat, por situata vazhdon të ngelet e njëjtë. Dy janë problemet shqetësuese të cilat ka ky komunitet, ndotja mbjetit dhe bllokimi i kanalit Vaditës, që këtë vit mendohet që kjo vepër të vihet në eficiencë nga qeveria shqiptare për ujitjen e kulturave bujqësore. E mirë thash i tollume me smetit ton. Se thashë ky kanal na kanë hoë më pastrua që me lag tokat me fjalë, buza ujë, krejt deri aty në Kosan. Nga qeveria kërkojmë që mos bëhen këto pistejë, këto gjana, po me qitë ati kuma veni i metorinave, i nërdheve. E jo me qitë veni po ven, të i hidhin marmër, të i hidhin ton, edhe kopliku e pej bajset e pej gjithë kona vini i qisin të. Jo veç buza ujë, po vini qisin të ton, që i kam bëhen me sëni të, që i qisin me. Me makina e vine e shkarkujnë i do. Kanoni i shodit ashtë të qyshën kodë kopatijus pa ujë pa kurisen, që e tana dhomet prejnë koplik, prejnë kardon, prejnë busujt, vine mushën to. Ashtë katastrofë. Komuna ose shtetit vendonë këtë punë, ashtë që tonë zona busujt vetë me pusa, me matorina, me pompa, lagën, se gjithmonë kodë kopatijus tani kjo zonë, prejnë kardon e në culaj, bile mundësisht, e derin shkonë në... Atje në virë, në Kosan, përte Kosanit që janë lagë komplet i kjo zoni i kënejë që shëfë. Pra është katastrofë, mundësisht me vu do në shtetin të se është shumë këtë që punë. Investimit, binë kanonit, binë ujtë, na e paguim. Jo se si paguim ujtë e pishëm, binë me satë edhe aji vetja maj pari njërë këtë në këtë zonë, të ven me satë ose me litë, satë van litë e ujtë, edhe e paguim, të vazhdisim dokat e kopshtijet. Investimet e realizuara nga qeveria shqiptare gjatë vitit 2016 për ndërtimin e kanaleve 2-ta, 3-ta njësinë administrative të Gruamirës, sipas banorëve të fshatit Buzuit, duhet të vazhdojnë edhe në këtë vit, pasi prodhimi i kulturave bujqësore pa vaditje nuk jep rendiment.